Dhe ne do të qëndrojmë tek Super e Marta me një gazetar që ka ndjekur shumë të tilla, Beqirsina nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës na bashkohet në ditar. Zoti Sina, faleminderit për kohën, mirë se vjen. Përshëndetje Denisa. Sa Super të Marta keni kaluar në kohën tuaj për të na shpjeguar më pas edhe pse është kaq e rëndësishme Super e Marta që dikur kanë qenë 3 dhe sot është vetëm 1. Sa vendimtare pritet të jetë? 16 Super të Marta kam kaluar, pra jo 16. Është shifra pak ashtu, 8 Super të Marta kam kaluar, që i bie 32 vjetë prej se kur kam marrë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa vendimtare pritet të jenë, zoti Sina, se i njihni mirë tani, sa vendimtare kanë rezultuar të jenë? Po, arsyeja pse është rëndësishme si një pikë referimi jo zyrtare, pra në procesin e emërimit, është se nga Super e Marta përcaktohet dhe mbi 1/3 të gjithë delegatëve të disponueshëm në secilën parti, kandidatë të cilat janë në kërkim të votave për të siguruar delegatët. Edhe pse është matematikisht e pamundur për presidentin Biden ose për ish presidentin Donald Trump që të fitojnë nominimin në Super të Martën, rezultati ka të ngjarë të përcaktoj në realitetin për pjesën tjetër të garës, pra për në të ardhme, çdo fitore e sotshmja tregon atë se si do të shkojmë më pas fushata e zgjedhjes deri në konventin që mbahet në muajin korrik gusht. Këtë Super të Martë të Republikanët, pra të dy kandidatët, që janë në garë, Donald Trump dhe Nikki Haley, presin të marrin 685 vota delegatët e Partisë Republikane, nga 16 shtete ku votohet. Dhe në total duhet të arrinjë nesër në shifrën 1215 delegatë, nga 2429 delegatë që nevojitën për të fituar nominimin për në 5 nëntorë, që do të thotë se ata njeri për i tyre do të kapi nesë, pra, do të kapi shumën për 35% të delegatëve, dhe shton të gjitha gjasat se kush do tjetë në garë. Ndërsa të këtë demokratët, po konkurojnë në Super të Martëm për 1420 delegatë, për të arritur në 1968 delegatë, nga 3.934 delegatë që janë gjithsejtë, ose rreth 36% të totalit të delegatëve, që pritet të marrin nga Super e Marta pra sot. E kuptoj. Zoti Sina, çfarë ndodh pas kësaj Super të Marte? Pra deri tani kemi parë që çdo garë primaresh po e siguron Donald Trump, vetëm një ka fituar zonja Haley, Washingtonin, dy ditë më parë. Si janë gjasat? Çfarë ndodh nga sot? Pra do të kemi garë edhe në vijim Trump-Haley, apo prisin që të ketë një dorëzim nga kjo e fundit? Fundja ish presidentit besoi Leverdisit a ketë Haley si rivale, apo jo? Sepse kështu të regon edhe që ka garë. Kjo, si që thate dhe ju, garat primare kanë një rëndësi të madhe këtu, se ato janë edhe ato, është edhe gara që shtronë në të trasen, ose shtronë në rrugën për zgjedhjet e ardhshme, për konventin, e cila aty të regohet edhe mbështetja e partisë, e se cilës parti republikane ose demokrate. Pra, prej nesër merë udhë, dhe duket qartë se kush do tjetë kandidati që do të përkrahet dhe do të mbështetet nga partia, pra nga delegatët, që janë ata që, si që thashtë edhe pak më përpara. Po, ajo që ka rëndësi, është edhe ma rëndësishme kjo në këto zgjedhje, ose në këto Super të Marta, është se janë disa shtete që janë shtete kyqë, që vendosin edhe në zgjedhjet e ardhshme, në zgjedhjet e ardhshme të 5 nëntorit, ose në zgjedhjet e presidenciale, pra që mbahen çdo nëntor. Dakor, edhe diçka. E ashtu quajtur Super e Martë fitoi këtë përcaktim sepse është data kur shumica e shteteve mbajnë zgjedhjet paraprake dhe grupet e tyre që do të thotë se ashtu gjithashtu shumica delegatëve janë në rrezik për të fituar nominimet e partive. Pra, këtu merrat e përcaktimin e vërtet se kush do të jetë ai që do të udhëheqë garën e secilës parti. Pra, kjo është edhe një pikë edhe më e rëndësishme. Megjithatë, si mbas komenteve të eksperteve të këtyre zgjedhjeve, ky sezon primar ka qenë larg nga tradicionalia dhe pothuajse dihet se ish presidenti Donald Trump ka të ngjarë të jetë kandidat presidencial republikan kundër presidentit aktual demokrat Joe Biden, të cilët sipas të gjitha sondazheve në SPA do të jenë edhe një herë përballë
tyre pa. Me 5 nëntor. Edhe pra, diçka të fundit, zotin Sina, edhe diçka të fundit. Kur do t'i marim rezultatet e super të martës? Pra votohet sot në 16 shtete, pastaj ne kur i marim rezultatet, kur i mësojmë, sepse duhet tekstuar se në primare nuk ka kontestim të rezultateve, apo jo? A, është shumë e qartë kjo, në konstatim nuk ka se kjo është një garë brenda partive, nuk është garë ndërmjet dy partive dhe që do të sjellë kontestim. Pra, kontestimi është diçka që ndodh vetëm nëse janë dy kandidatët me parti të ndryshme. Por këtu çdo gjë mbaron sot në orën 7 të mbrëmjes me orën lokale këtu në New York dhe në mbas orës 7 i bie me disa shtete që mbas ndryshimit të orës. Por si do qoftë ajo që do të jetë vendimtare, do të thënë, ajo që pritet janë ato projeksionet që fillojnë mbas orës 7 dhe aty merren edhe rezultatet. Rezultatet të cilat asnjëherë nuk kanë gabuar. Mbas orës 7 rezultatet e projeksioneve janë më së sigurta dhe ajo është pasaj ajo që pyetja juaj që kur ne do të mësojmë dhe rezultatin. Dakor, një ide paraprake do ta kemi. Zoti Sina, faleminderit shumë për kohën, ishte kënaqësi. Ritakohemi përsëri edhe në vijim se janë muaj të ngjeshur fushate. Pa tjetër se gara do të vazhdojë, gara do të jetë e fortë dhe pritet e fortë nga vetë fakti se të dy kandidatët janë me probleme të mëdhaja, ashtu si presidenti Biden dhe presidenti Donald Trump ka problemet e tija ligjore, por nuk përjashtohet nga problemet ligjore edhe presidenti Biden, i cili ka problemet e tija me familjen e tij. Dhe jo vetëm kjo ana e familjes ti, po dhe problemet e tjera të cilat kanë dalur më pas, si që është mosha dhe disa problemet tjera. Si do qoftë, përfundimisht, kjo është një super garë që do të, jo super e martë, po një super garë do të jetë deri në fund. Dakor, faleminderit zoti Sinat, përshëndes. Gjithat mirat.